se që ka? Biologjia për shemb tregon ata që janë më smun, jo, jo, s'është për smunje për fen, nuk ma le babi, nga që bëbim falet, mami falet, nuk ma lejojnë. Është në përkes të munja, ta dish, ta kesh qartë. E di. Freda, rregulla mikrofonin. Freda, mos fol për smunje, e kuptova. Po jo, thjesht babim nuk do që të kemë unë tatuazh, asnjë kam dashur me shkujt një emër ose një tatuazh të vogël sa për detaj. Unë i dua shumë. I ke shef tatuazh, da? Po edhe unë kam shumë shef. Ston kon ku më bën një çka pjesë. Sa dal do bësh të bardhi to. Sa dal. Një të vogël ta kesh, kështu që di. Kto. Ti këtë tatuazhin trëndafilin pëlqen shumë edhe kjo shkrimi këtu, shumë e veçantë. Ato, ato ku më shkruan. Ose ato ka për shkujt Freda. Këtu ku më shkruan hate. Dashuri, jo, Freda, a të dhe më t'i bardhë këtu? Dhe gishtë të? Në gishtë të, ja, pa, e, po, shumë mirë, pa. Pra ke gishtë të këtu m'ka dhim shumë, se është likur a hodhë. Ose më, atë ke përshkujt hejtë, to si ke përshkujt Freda. I duket e veçan dorë, e dhe këtu të qafa m'ka dhim shumë, edhe ke kraj që... Dhe më? Po, se këto është të mosh më shumë, këtu vrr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 r
mos tatuash. E tra, shumë më kam shije. Kur mpit skajn ata vrovo. Anë qa këtu. O, kësa shevi kam. 4-5 orë dhe su më ka bo shumë. 4-5 orë kënë ita të? Po, se ka ta ka ta më thëmë këshumë dhe se ata është mua diçka leje. Mërë që shmelon këtë në gjysë, leje pa të në thëmë. Se është likura, është e holë. Edhe këtë ndorë më ka dhimë shumë. Po, solucion në pirja, po hiqë fare? Jo, direkt. Po, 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 asë i erë se kësha po. Sa metë. Në këtë dorë në këmë e shrujtë edhe që të në kompë. Përsa në do bëjtë atë tua ashtu me Samedit. Shë e ku të kam po këtë rëzimë? Bebe është e. Bebe? Po të s'pesha fa, të flejtë. Bebe? Se, si shë të e fa? Se është bebe? Po me kom po, po kjo jemi është. E jotja? Se bebe është? Kom vjetë. Se bebe është? Po që atë e? A, se disha. Jo, se kom vjetë, po e shtina në pata ndore, thash, ka pa dishka mora në market, thash, hajtë të fuzë në gjemë, thash, e nëzjerë të kaca. Se kështë pas nëzjerë, thash, ti marë cigare, kërbe shurë, kërbe nëzjerë këtë. Kështë që se kom vjetë, po e kom marë. Ndroj në i herë që ta që qafë, ndroj. Ka ndroj me frikë. Që edhe pak? Fretë. Po jam të jam të emsu më burë, se jeni burra jo. Po të bardhëm qëto se du heqë. Shumë bëhet në Viranë. Unë të këtë njërën e du shumë. Si kjo Lelaja? Më bëhet qene mushë. Po më në parësish farë, më kone vesh të bardhëm se du. Po asë të bardhëm kur njërët nuk veshë. Po jam të emsu, se pëse është burë, edhe nuk e dinë. Po le, më i veta ishë emsu. Kur bëhet ata pyetjet që ju kanë bërë këtë produksion, ke parasysh kur bë klipin ti, nuk e di a ke bërë apo jo? I pari kam bërë. Ta kam pa. I pari kam bërë. Ti detin apo Marin? Detin. Detin. Edhe ti detin? Deti apo Borë? Borë detin. Borë, detin. Edhe ti? Po. Ju pëlqen deti? Po. Maraj. Dimri në mes. O maraj. Shiven, shiun, sidomos. Asun s'u pëlqen dimri, vetëm. Si ta shohim me shiun tan ditën në radhë, në telefon, në televizor. A verën e du shumë, verën. A shkon plasht ti? Po. Po ma shkoj që që në. Si jo. U shkoj.